shokë dhe shoqe mirë ndërma. Gëzuar vitin e ri 2016, po japim revistën televizive. Ju njohim fillimisht me kronikat. Udhëheqësin më i lartë i partisë dhe pushtetit largjësia e tij Edi Rama nderon popullin shqiptar duke vizituar vendin e Shqiponjave në një vizitë të shkurtër kortezie. Armiqtë e brendshëm dhe të jashtëm bashkojnë forcat duke shtuar në radhët e tyre edhe Zotin për përbartur arritjet e partisë dhe udhëheqësit tonë të lavdishëm, por do të na marrin të keqen. Lalieri zbulon 400 të deklasuar në radhët e bashkisë që po përgatitnin një komplot. Lalieri dallë bythën dhe rritë çmimin e biletës dhe shkon t'i japë eksperiencë qytetarëve të Sri Lankës. Vazhdojmë mollësisht me kronikat. Pas një periudhe të ngarkuar me punë të madhe, sakrifica dhe vetmohim në Miami, udhëheqësi i largjishëm i partisë dhe pushtetit largjësie e tij vendosi të shohë vendin e Shqiponjave në një vizitë kortezie. Gjatë vizitës udhëheqësi që, siç kemi thënë, martin nga ditët e tavlan të ballës, i gjeti zojtë e Shqipes të transformuar në pula të lagura që kakarisnin, që brohorisnin emrin e tij. Në ujë deri në fytë dhe të dhjerë, por krenar që i kishin dhënë votën, zojtë e Shqipes në tonin me gëzim se largjësia e tij begenisi t'i vizitonte. Imperialistët amerikanë e armiqtë e brendshëm të gjitha ngjyrave kanë shënguar radhët duke lidhur aleancë me një armik të ri që dëshiron të përbartë punën vetmohuese dhe arritjet e shkëlqyera të partisë tonë që po verbon me shkëlqimin e tij rrezullitës fqinjit e afërt dhe të largët. Aleancën djallëzore me armiqtë e njohur deri tani është futur edhe vetë Zoti, i cili pabesisht i ka futur një thikë pas shpinë e udhëheqësit tonë të lavdishëm, duke hedhur shiun në ditët kur ai nuk ndodhej këtu. Zoti, si një frikacak i njohur, priti që largjësia e tij të shkonte në Amerikë e që të hidhte shiun. Por ne i themi Zotit, këtij armiku të ri dhe armiqve të tjerë, që ne nuk tundemi nga llogoret. Ne mund të rrim pa bukë dhe pa ujë, pa drita e pa ngrohjen për shkolla dhe pa ilaçe, pa brekë në bythë dhe do ta paguajmë biletën edhe me të shtrenjtë, por nuk dorëzohemi. Të përmbytur deri në fytë, do të shtëngojmë edhe më shumë radhët e partisë dhe udhëheqësve tonë të lavdishëm. Natën e ndryshimit të viteve, me një lëvizje të zgjuar pas mbledhjes së të dhënave nga spioni digital, Lalieri dekonspiroi një plan djallëzor që po hartoi brenda radhëve të bashkisë Tiranës. 400 sabotatorë e agjentë të CIA-s, SHQP-it, KGB-s, BKT-s, MAV-s, TAV-s, BBF-s e OJF-s, u nxorën në rrugë të madhe me synimin që t'i jepej një mësim i mirë se çfarë do të thotë buka e gojës. Dëgjoni këtu, tha këshilltarëve armiqtë të SHQP-it Lalieri: unë nuk pjerdh për ju. Duke lënë të kuptoj në këtë mënyrë që ai pirte sa herë donte e ja kërkonte vetë largjësia e tij. Tani, ty s'të pjerdh hiç, po, se je aq i parëndësishëm, po ajo që dua të them është kjo. Të trajtosh ti je idiot. Të trajtosh kur munda shefat e ty, ty të bëj pilaf. Tashi, ti je idiot. Tashi, shkoni flini në shtëpinë tuaja, mos u merrni me motelet, ty s'të pjerdh hiç. Lalieri, si gopil që është tall i bythën me gjithë Tiranësit, duke përtitur që nuk do ta çonte biletën e autobusit 700 lekë, pasi kishte porositur edhe pronarët e linjave që të kërkonin gjoja 700 për të marrë 400. Gjithashtu, pasi porositi gjithë njerëzit që të mos dilin nga shtëpitë e tyre prej shiut dhe i bindur që media do të ishin me pushimet e vitit të ri e nuk do merreshin me të, ja futi për në Sri Lanka për të sjellë prej andej mënyrën e peshkimit me shkop, si që informon edhe Ylli Dylqeli. Duke i uruar shëndet e jetë gjatë partisë e largjësisë së tij, e mbyllim këtu revistën televizive. Dashkë, natën e mirë!